jam me profesor Eugenin, profesorin e masazheve dhe fizioterapistë estetike. Ndërkohë, në klasën e masazherisë estetiko-kuruese, studentët po punojnë. Tema e orës sot është masazhi relaksit. Siç e shikojmë, kemi të ndarë tre veta nga dy grupe. Këtu kemi grupin relax, me katër duar kemi grupin që po bëhet pjesa e masazhit të qafës së relax dhe pjesa tjetër po shumë me katër duar, masazhi relax. Dhe është një masazh tetë efektiv, është një masazhi që përdoret më shumë në pjesën e masazherisë estetiko-kuruese. Dhe si shikoni studentët tanë po japin, janë një orë praktike, dhe po japin maksimumin e tyre në këto orë mësimi. Aktualisht çfarë e duke bërë? Po bëj masazhin e qafës, pjesën e relaksit. Kjo ndihmon, domethënë, personin për të ulur stresin, për të nxitur qarkullimin e gjakut. Është një masazh relaksues dhe tetë efektiv. Është përdorur edhe me teknikat që hyn tek masazhi antistres, gjithashtu tek relaksi i muskujve të qafës, që vjen si pasojë lodhjes tepër në zyrë ose si pasojë e përdorimit tepër celular dhe përdorimit mbajtje keq e qafës, dhe ky liron pjesën e muskujve të duke qenë nga trapezusi, që është pjesa e lartme këtu deri tek pjesa e poshtme që lodhet më shpesh, është muskuli më sipërfaqësor. Pastaj, tjetër, tërheqja është një teknikë tjetër që përdoret në këtë lloj relaksi, që një tërheqje e lehtë dhe pa shkaktuar dhimbje, sepse qafa është tek paksa delikate dhe do kujdes shumë të veçantë kur përdorim këto manovra. Dhe studentja jonë është vërtet e zonja në këtë punë, ka dorë le themi në zgjat ky lloj masazhi. Ky lloj masazhi tek pjesa e qafës nuk është zgjat më shumë se 10-15 minuta maksimumi kur kemi një lodhje vërtet të madhe. Kurse i gjithë masazhi relax shkon diku tek 50 minuta. Ky program shërben për të marrë gjithë njohuritë e duhura nga ky profesion dhe për të qenë brenda kuadrit të këtij profesioni. Thank you.